apo? Unë e shoh të vështirë. E shoh të vështirë radh parë sepse nga ana teknike, Partia Demokratike në Shqipëri dhe Fratelli dhe Vëllezërit e Italisë në Itali i përkasin dy familjeve evropiane që janë të ndryshme njëra nga tjetra. Partia Demokratike është antare e Partisë Popullore, ose është asociuar me atë, ndërsa Partia e Zonjës Meloni i përket asaj që quhet Parti e Konservatorëve dhe Reformistëve Evropian. Pra janë teknikisht më të djathtë. Por për te i kësaj, unë kam përshtypjen që, le të themi, lidhjet apo marrëdhëniet të cilat i referohen asaj kategorie të vjetër që quhet midis partish motra, në të vërtetë nuk kanë ndonjë funksion të madh, sidomos kur bëhet fjalë për dy vende të ndryshme, të cilët të paktën në 20 vitet e fundit, momentet më të mira edhe të marrëdhënieve midis Italisë dhe Shqipërisë kanë qenë kur kanë qenë qeveri të ndryshme, pak a shumë nga ana e ngjyrës politike. E gjithë për shembull, aktualisht Gjorgja Meloni e ka përshëndetur kuvendin kombëtar të Partisë Demokratike në dërgoi letër zyrtare në 3 aprill ku përshëndeti kuvendin e reformimin e Partisë Demokratike. E saktë është kjo që thotë Doni, por nga ana tjetër mos harrojmë që zgjedhjet nuk i ka fituar vetëm Gjorgja Meloni. Jo, ajo është e nominuar për kryeministrin dhe do të jetë me shumë gjasa kryeministra e parë femër në Itali. Po, dakord. Por i ka fituar një koalicion të themi i qendrës djathtë, i djathtë edhe i qendrës djathtë. I cili është tërhequr patjetër. Por i cili është tërhequr dhe shtyr le të themi nga Meloni. Sepse flitet shpesh ngatrojnë dy termat, qendër e djathtë e tjerë e tjerë. Kjo lojë elektorale që është bërë në Itali tani ka treguar një fitore të djathtës. Sepse Partia e Zonjës Meloni, të cilën dua ta kujtoj, në vitin 2014 kishte më pak se 2%. Po, pastaj 4% në 2018, dhe pati këtë eksploat në fund fare me 26%. Tu e kisha qëllimin dhe të pyetja e senatorit. Në gjykimin tim janë sidomos dy faktorë. Do shta fakti që nuk u përfshin në kuaj. Janë dy faktorë në gjykimin tim, si të smeje. Në ratë të parë, Zonja Meloni ka luetur shumë me kartën e të qënit e re dhe cila nuk i është dhënë asnjëherë mundësia që të qeverisë. E cila është relative. E cila është relative. Jo, vlen për Shqipërinë që nuk është e njollosur, nëse më themi. Në një farmase ka luetur shumë me këtë kartë, sepse nuk ka qenë asnjëherë në një vend të rëndësisë së veçantë. Ka qenë ministre. Ka qenë antare e një, le të themi, ka qenë antare e një koalicioni në të cilin ka qenë e cili ka qeverisur Italinë me zotin Berlusconi, ka qenë ministre. Nga ana tjetër Zonja Meloni ka luetur dhe me një kartë tjetër. Ka luetur me kartën e një lloj koherence, edhe në momentet kur të ishte kaq koherent, duke sikur ishte një lloj mallkimi. Do të thotë që Zonja Meloni nga viti 2014 kur është bërë antare e partisë ka qenë opozitë të përhershme, edhe kur të dy partnerët e saj të ngushtë si Lega në vitin 2018. Ashtu edhe Lega plus Forza Italia në vitin 2021 kur u bë kryeministër Mario Draghi ka mbetur gjithmonë opozitë. Pra në një farmase në qendrën e djathtë Meloni ka luajtur rolin e asaj intransigjentes, asaj që nuk pajtohet me askënd. Me askënd, po për dakord, po a tregon kjo që votuesi si përfundim e ka shpërblyer atë për faktin që pra nuk e do këtë opozitën që edhe po marr shembullin dot opozitës këtu këne, nga njëra anë thotë do rrëzoj me Edi Ramën, pasaj ulet në tryeza me Edi Ramën, pra bën opozitën bashkëpunuese, opozitën konstruktive, pra ndoshta mos opozita e Zonjës Meloni nuk ka qenë jo konstruktive, nuk ka bërë protesta, nuk ka qenë në sheshe. Madje edhe zhargoni i saj shpeshherë ka qenë deri diku më i moderuar se i atia që luan të midis opozitës dhe qeveris që ishte zoti Salvini. Kështu që nuk do të shia si një model. Por nga ana tjetër ka diçka, e cila është theksuar pak në mediat shqiptare, po që është pika më e rëndësishme si pas meje. Është që dy fituesit e vërtet të këtyre zgjedhjeve, që janë Zonja Meloni dhe zoti Conte, ish kryeministër, janë ata të dy të cilët nga fillimi, kush më shumë, kush më pak, dhe sidomos bindshëm tani në fund, kanë kundërshtuar qeverinë e Dragit, që perceptohet si qeveri e bashkimit evropian
në Itali. Dhe dy humësit më të mëdhenj. Jan Salvini 1 dhe Partia Demokratike, pra Partia Qendrës së Majtë në Itali, e cila e ka mbështetur zotin Draghi deri në pikën sa ka thënë, programi jon elektoral është agenda Draghi. Pra ajo që deri tashmë ka qenë programi. Kjo urrejtje, më thonjë za italianëve. Sepse kjo është diçka të cilën ne nuk e diskutojmë asnjëherë. Pandemia, okay, për shkak pandemisë që e lan vetëm. Jo thjesht. E gjithë kjo situatë rrjedh nga dy krizat më dhaja. Një është derexhia në të cilën është katandisur socialdemokracia evropiane në përgjithësi. Pra kudo, nga kriza vitit 2008, deri në ditë të sotme, duke nisur me Greqinë, pastaj me Francën, tani me Italinë, më përpara vendet të tjera, kudo partitë më dhaja socialiste apo socialdemokrate, mbase me përjashtimin e Spanjës dhe të Portugalisë, janë rënuar praktikisht. Dhe dyta, atë që flasim akoma më pak, është që prej një dekade, apo diçka më tepër, Bashkimi Evropian është në krizë zakonshme. Bashkimi Evropian nuk është një demokraci. E pa se ne jemi jashtë. Ne jemi jashtë dhe e përcaktojmë do të më pak. Por, është një krizë të madhe, është një krizë... Nuk e fuqie 5 e botës në prodhim. Është një krizë demokratike në radhë parë. Bashkimi Evropian sot është prejë disa institucioneve pak të rakorduar njëra me tjetërën, ku asnjëra me përjashtim Parlamentit Evropian, por që s'është institucion legislativ, nuk janë të zgjedhura, janë institucione që qytetarët Evropian nuk zgjedhin, ka një burokraci të mërësisht dinosaurike, pra të madhe, të stërmadhe, prodhon ligje, dhe dikton politikat monetare të vendeve antare të zonës euro, dhe nga ana tjetër, e gjithë kjo krijesë e madhe, sot e kësaj dite, akuzohet se në radhë parë nuk është demokratikisht e zgjedhur, dhe në radhë të dytë nuk zbaton politika sociale. Rasti pandemisë ishte një nga këto.